Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në takimin ton me ditë pas dite. Jemi drejt për së drejti nga Radio Televizioni Publik Shqiptar, më saktë nga studio numër 1 Radio Televizionit dhe në Radio Tirana 2 për ju gjithë që na ndiqni nëpërmjet radios në këto momente. Në të djathtën time Santana Soada. Përshëndetje. Dhe unë Erbasira Sankatror. Mirë se erdhët goca. Në fakt ditën e sotme do përpiqemi ta mbajmë sa më gjallë dhe sigurisht që në momentet e para do ta nisim me muzikë. Do ta nisim me një festival në fakt i cili për të 7-in vit radhazi prek Shqiprin duke sjell disa nga emrat më të shquar në bot për gjithë ata që janë të apasionuar pas kitarës. Festivali i kitarës, Albanian Guitar Festival, është një festival i cili në fakt ka nisur që prej datës 3 qershor dhe do të finalizohet në datën 1 korrik me koncertin e tij të fundit, pasi ka shëtitur një seri qytetesh të ndryshme të Shqipërisë dhe që sigurisht ka lënë një shije shumë të mirë. Kanë mbetur në fakt edhe disa koncerte ende për t'u paraqitur publikut shqiptar, por për të folur diçka më tepër rreth këtij aktiviteti e ka ishte rëndësishëm i cili prek Shqipërinë pra, me, si që thash, po do t'a themi dhe pak më vonë, me disa nga emrat më të shquar të instrumentit të kitarës në botë. Kemi të ftuar për kënaqësinë tonë zotin Denis Bishka, kitarist, por dhe organizatori këtij festivali. Mirë se erdha. Përshëndetje, shumë faleminderit për ftesën. Është në fakt një festival i cili dato ka herët. Po, po. 7 vite më përpara. Po kam përshtypjen se i flet shumë atyre që janë, po themi, më profesionist dhe më të apasionuar pas kitarës. E nisëm si një festival për profesionistët e fushës, por tani jemi hapur pak, kërkojmë shumë ardhashit gjithmonë për të promovuar instrumente bukur të kitarës klasike. Edhe në fillimet e tij, kush ka qenë me 7 data apo nga që ky është edicioni 7, vendosë 7 data. Këtë ka si detaj. Donte që të ishim me 7 destinacione të ndryshme, me artist shumë të mirë do thoja. Por fillesat i kemi patur me 3 koncerte dedikuar vetëm kitarës klasike. E kemi filluar në 2017 me 3 artistë shqiptarë, të cilët promovuan vlerat tona më të mira, si Jon Gjylaci nga Manchesteri i Anglisë, me Drilon Çoçaj nga Prishtina dhe Vendim Thaçi nga Belgjika. Gjithmonë për të dhënë një shtys instrumenti kitarës në promovimin e tij në Tiranë po dhe në Shqipëri. Është festival shumë interesant. Ishte edicioni 7, unë kam bërë gjithmonë gazetarën e kulturës dhe nuk kisha dëgjuar shumë për të. Çfarë ka ndodhur? Ti si e bën promovimin e këtij eventi? Gjithmonë mundohem që profesionistët e fushës të jenë ndjeni të kësaj ngjarje artistike, sepse ndikon jo vetëm në aspektin kulturor, por edhe në atë pedagogjik, sepse në kuadër të festivalit në organizojmë dhe workshope, organizojmë dhe masterklase për studentët e liceut artistik Jordan Misja. Dhe ndoshta promovimi nuk ka qenë në momentet e para aq sa duhet, por gjithmonë jemi në kohë për të përmarsuar sa më shumë audiencën tonë, të ndjekësve, kështu që gjithmonë dhe jo vetëm audiencën tuaj, jo vetëm audiencën tuaj, po dhe audiencën tonë. Nuk e paske. Se kemi mirë PR-in. Ai PR-i është i rëndësishëm, duke sjellë. Siç e the, dhe ti përgjatë gjithë këtyre viteve emra shumë të rëndësishëm, të cilët ke mundur ti bësh pjesë të festivalit apo jo. Çfarë mund të themi për ato që kanë qenë për të zbuluar edhe këto që ishin apo do të jenë këtu? Fjalë mund të them këtë gjë, ndoshta ndonjë nga ju ka qenë edhe në një koncert dhe nuk e ka ditur që ka qenë pjesë e festivalit. E unë për shkak të pas kam qenë në presë, por nuk e pas kam ditur. Dhe sapo e kujtuam këtu, po ja që e kam menduar në kuadër të një festivali tjetër gjithsesi. Atëherë do thoya ka qenë një moment shumë i bukur, festivali i Prespës, por nuk kemi qenë në festivalin e kitarës. Kemi qenë duke luajtur pjesë bukura për kitare. Por do thoya që këtë vit është një edicion fantastik, sepse kemi artistë ndërkombëtarë që na sjellin një eksperiencë europiane dhe promovimi i vendeve tona turistike është një nga kolonat qëllimet e këtij festivali. Kështu që mendoj që deri tani po shkon shumë mirë. Shumë mirë, bëhet qefi. Kemi bërë 5 koncerte deri tani. Tani kemi bërë 5 koncerte, e nisëm 3 qershor me kitaristin italian Marco Battaglia.
një kitarist i cili vinte nga Milano dhe luante me një kitare historike të 1800-s, sepse menduam që të sillim dhe anën pedagogjike dhe Batalia ishte një, është një kitarist që e një shumë mirë periudhën klasike të kompozitorëve italianë. Dhe kjo gjë na çoi edhe drejt një workshopi për muzikën klasike të shekullit 18. Vazhduam pastaj me dëntatën gjashtëqeshor Gantri San Zimmerman Duo. Po nuk ruaj këtë herë. Një duo fantastik do thoja. Për arsye të kohë, sepse s'ka mbajtë kohë, një kohë shumë kapriçoze dhe u detyruan të ishin në sallën Remis Kovaçi të Krujës, por e veçanta e kësaj duo nga Danimarka ishte që përveç repertorit të tyre klasik si duo, ata luajtën dhe disa vepra shqiptare të kompozitorit Redi Marku, të përshtatura për dy kitare. Dhe publiku e mirëpriti sepse nuk është e përditshme të dëgjosh dy muzikantë danezë të luajnë Lule Borën e Shkodrës. Dhe kjo gjë ishte diçka shumë emocionuese për ata. E kërkuan ata këtë gjë apo sugjerohat ju si organizator? Çuditërisht e kërkuan artistët sepse si duo organizuam një tur në të gjithë Shqipërinë. Ata bën koncerte në Shkodër, në Vlorë, në Korçë, në Pogradec dhe në Tiranë, për më saruar Krujën. Dhe më shumë për të promovuar kulturën daneze të gërshetuar me tingujt e bukur të motiveve tona të veriut. Pra, ishte një gërshetim shumë i bukur. Ti vetë në datën 14 qershor në Rubik. Rubik që është një... shkon mendja e ishte shumë bukur. Ajo kishte marrë vëmendje mediatike. Ajo mund të thoja që është një vend kulti i rëndësishëm për vendin ton, por që të jep një frymëzim. Aty ishte koncerti im recital dhe gjerasin t'i ftoj njerëzit t'a vizitojnë atë vend bukur, sepse ka një bukuri mahnitse. Është hera dy që shkojmë në atë kishë për një koncert me kitare, kemi qënë para dy vjetësh me artistë ndërkombëtarë, por këse radhe zgjodha të shkoja vetë, sepse kisha dëshirë të promovoja edhe disa kompozime të mia me motive folklorike shqiptare, dhe ku jo më bukur se sa në një vend ku ka tradita, ka kulturë të madhe dhe një vend që gjithmonë sa që shkoj më le ambresa ndaj, do thoja. Po repertori, si do të pyesim çfarë përmbante? Repertori fillonte me koncertet recitaj. Me muzikë baroke, me një fantazi nga Sir Leopold Weiss, një kompozitor i shekullit 17, për të vajtur në kompozitor romantik dhe promovimi i një vepre stime të kompozuar, një rapsodi për kitare solo, e cila titullohet Vita e Xhestis, bazuar në motive folklorike të Shqipërisë veriut, më së shumti. Ju vetë nga jeni? Pavarësisht se jam nga jugu, po muzika e bukur. Pra, po jugu ku ishte aty? Kush te Pelena? Ka Shkodër, Rubik, kush jugu? Na mundon pak jugu, na mundon pak jugu. Na pak tani, Denis. Po hajde. Sigurisht. Më pas janë edhe disa koncerte të tjera, Pavlova dhe bën duo, e cila sërish një duo shumë interesante, kitare flaut. Nuk vin shpesh në Shqipëri këto lloj duosh. Bozhana Pavlova, një kitariste nga Bullgaria, por me jetën tani dhe karrierën artistike në Vienë, dhe Brigitte Bom, një flautiste shumë e famshme nga Viena, e cila është dhe soliste e Filharmonisë Gracit. Një duo që me të cilën zhvilluan dy koncerte, një në Tiranë, një në Elbasan, tek Teatri Skampa. Sollën muzikën më të bukur vieneze, duke filluar nga valset e famshme, por për të ardhur dhe në disa motive si pjesë italiane të Mauro Giulianit, që normalisht ne që i njohim aspektin muzikor, janë për të vlerësuar nga vështirësia, po dhe nga interpretimi që ka shumë motive tradicionale të Italisë.
Po, si e përzjedh i këta artist, pra nxjerrin një shpallje, këta vinë dhe bëhen pjesë, ka një faqe ku... Se tani është edhe edicioni 7, më thënë është bërë pak më i njohur, apo ti i spikate dhe ju bërë një ftesë? Të them drejtën, në moment kër një festival merë ka një vazhdimësi dhe kërkesat për të luajtur atë festival janë të shumta. Por pavarësisht se disa kërkesa janë shumë të rëhejse, shpesh mundohem që programacionin e një festivali ta organizoj në pikpamje dhe të pritshmërive që ka publiku shqiptar. Pra, çfarë dobish do të sjellin këta artistë vendit tonë? Gjithmonë tentoj të shkoj tek emrat që mund të ndikojnë në promovim, mund të ndikojnë në zhvillimin nga ana pedagogjike dhe me masterklaset tyre për studentët. Pra, gjithmonë do të parë një programacion shumë i kujdesshëm që të jetë një pasaj një edicion i suksesshëm. E pas ka qëllim vetë këtë pjesën e përshtatjes dhe gjetjes së të rinjve me të Eksperienca për në vetën do thoja, sepse kam qenë pjesë shumë projekteve të bashkimit Europian, dhe aty kam kuptuar që në moment kur gërshetohet tre faktorë, si që është ai i argëtimi muzikor, ai i eventeve kulturore dhe i atyre pedagogike, atëherë çdo gjë mund të shkojë në mënyrë më të qartë. Shiko, unë kam parë në njëherë një koncert të tërë për kitarë, po kam përshtypjen që duhet jetë pak skolastik, në aspektin që jo domosdoshmërisht ajo muzika duhet të ketë gjatë gjithkohës së ritëm, ose duhet të jenë tipike këto koncertet. Nuk është Carlos Santana, po themi, në mënyrën e vet. Këtu, tek ju, si mbahet ritmi lartë, si zgjidhet repertori në mënyrë që nga koncertin koncert përveç pjesës, po themi, që përdoret për masterklase, apo për të mësuar, edhe kënaqësia, po themi, dhe veshi muzikut, i publikut të jetë? Gjithmonë është ideja që në program në çdo artisti të ndërhyjmë pak, sepse çdo program realizohet në bazët e një publiku të gjerë. Për një publik gjerman, normalisht veprat e Bahut janë shumë të mirë pritura, sepse është muzika e tyre tradicionale. Ne, duke qenë vend më mesdhetar, anojmë pak tek pjesët pak më të shpejta, më ritmike. Prandaj kemi vetëm të fundit spanjolli. Pra një çik duhet pak atë, se ne e kemi adrenalinën që gjithmonë tentoj t'i ja bëj si kërkesë artistëve. Por, jo gjithmonë, më kujtohet në 2019-ën kishim një koncert me kitaristin e famshëm shqiptar Petri Çeku tek amfiteatri i Liçenit Artificial. Repertori ishte shumë klasik dhe në moment parë pata pak hezitim, sepse thash nuk e dje se sa mund të ishe i përshtatshëm për publikun e kryeqytetit. Por, diçka shumë rëndësishme, në moment që njerëzit kanë fokusin në muzikën që jep artisti dhe artisti përçon talentin e tij, jep shpirtin e tij, atëherë dhe njerëzit e kuptojnë, mund të jetë ba, po njerëzit e kuptojnë sepse është emocion ai dhe po morë emocionin, ke marë kënaqësinë e mbrëmjes artistike. Super. E ke të rrëshur vëmendjen e publikut sepse ke pasur edhe hyrjet free, pra falas. Publiku ka qenë po mendoj që lokacionet më të vështira, si që ishte Kisha Shëmbuemi, që është pak vendi largët, do të thoja që kisha publik që kisha ardhur dhe nga Tirana për të vizituar dhe vendin, për dhe për parë koncertin. Kështu që sa më interesante të jenë si vendodhje, aq më kurios bëhet dhe publiku për të ndjekur. Sepse mendoj realizimi një aktiviteti artistik në gërshetim dhe me promovimin e objekteve trashëgimisë kulturore. Për fatë mirë, personalisht kam shumë ndjeshmëri për objektet. Fakt, duhet ishit kujdesur që sot të kishim ca fragmente nga muzika. Nuk e sot. Po, mija kupa. Sepse ne flasim të minjohë që flasim për këtë festivalit cili sjell gjëra kaq të mira dhe prezencën e ti kemi vetëm me foto. Është shumë e vërtet, por gjithmonë duke qenë materiale shumë të gjata. Po s'ka gjë, ne kemi montazh herë. Po. Ne punojmë. Ai tash nuk e ka mirë çështën e PR-it. Ja vëra vërejtje. Vitin tjetër do të vritë për gati ty sot, po nice. Na duhet një mbështetje më e madhe mediatike normalisht.
dhe i gjej rastin që të falenderoj gjithmonë televizion shqiptar, sepse po më vjen shumë mirë dhe mendoj që ky vend e ka shumë nevojsh me promovimin e disa vlerave, sepse në moment kur vin artistë një kalibri ndërkombëtar, ne promovojmë vendin tonë dhe kjo është një detyrë që gjithë secili nga ne duhet ta ketë parësore në promovim të vlerave. Tani, përpara se të shkojmë tek gitaristi Shkodra. Spanjol. Jo, para, pastaj Shkodra është para, që është vetë Denisi. Më thuaj pak vështirësitë e këtij festivali, por shumë kush është gjëja më e vështirë? Se nuk besoj që çdo gjë shkon vaj. Ju kputen shumë telat e kitarës, si zgjidhni këto teknikalitetet e vogla, këto gjëra do të them drejtën, ka gjëra të vogla që gjithmonë çalojnë. Për shembull, mund të them rastin e kitarisit par, i cili luante me një kitarë të 1800-s. Po, dhe ato kitare të asaj periudhe nuk bëheshin me telat normal që ne studentët i përdorin dhe ne përdorim, por kishte një teknik tjetër që ishte shumë e vështirë gjeje telat dhe ai luante me tela shumë të rrallë dhe kisha frikën që nëse i kputej një telë skenë, hajta gjejmë telin. Por këta janë detajet të vogla që bën akoma më shumë interesante pjesën artistike kur i tregon. Por, do të thoja, në çdo derë që mbyllet, mendoj që hapen disa tjera. Dëshira për të vazhduar para, asnjëherë nuk, nëse ka pasion dhe dëshirë të mirë, çdo gjë realizohet. Pavarësisht se në disa vite ka pasur vështirësi, siç ishin vështirësit gjatë kohës pandemike, ne prapë vazhduam. Dhe ndjekësit na janë shtuar, do të thoja, që atëherë. Dhe kjo është gjë që na motivon. Jo, dhe të thosha, ti përmëndir pak më parë në i bisetë të lirë disa personalitete të kitarës që vinë apo kanë qënë pjesë e këti festivalin. Dhe një emër dhe në një kuriozitet që ne për shumë duke mos patur lidhje drejt për drejt me këtu instrumenti nuk e dim, që ka qënë pjesë ose që është ose të... Bunë them, vitin e kaluar kishim në... Po flasë kishim në vete tre, po normalisht unë me disa studentë mi dhe me kolege organizojmë festivalit. Kishim Vlatko Stefanovski, një legend të Maqedonisë Veriut, një kitarist që luan në kitarë elektrike, pra nuk kemi të fokusuar vetëm të kitarja klasike, po në gjitha zhanret. Dhe Vlatko Stefanovski në ishë Jugoslavin ka pasur një grup në vitet 80 shumë të famshëm, dhe në Confidence më tha, Denis, kam kaluar me qindra herë në Shqipëri, asje s'kam dalu për një koncert. Dhe kjo gjë më bëri ndjesha mi që i kisha ftuar, sepse shumë nga motivet folklorike që ai luan në kitarën elektrike, jam pak a shumë të ngjashme edhe me pjesën e Shqipërisë, sepse normalisht ato tonalitete janë. Dhe bukra këtij artisti është që gjithë jetën e tij ka qenë autodidakt dhe ende dhe sot nuk luan me nota, thjesht luan me ndjesitë e tij prej artisti virtuoz. Një virtuoz i madh, do të thoja. Dhe këta artist shpeshherë ne i kemi që na vinë dhe na vizitojnë dhe kjo na bën të ndihemi në rajon të rëndësishëm, sepse është një pol artistik që ka vlera. Jose Maria Gallardo del Rey, pse i fundit? Ka ishi mirë është? Ky do të thoja është gjithmonë e fundit vjen si ëmbëlsirë. Gallardo del Rey është një nga emrat më të mëdhenj të Spanjës, me një karrierë 50 vjeçare në kitare, si kompozitor dhe si kitarist. Ndërtuese dhe flamenco, nëse e lexova. Luan dhe pak flamenco, por më shumë për vlerën artistike që ai mund t'i japi festivalit dhe njohjen më të madhe ndërkombëtare, sepse kur vinë emra të mëdhenj, atëherë ata vinë me gjithë enturazhin e tyre, me gjithë bagazhin e tyre dhe por dhe botror, sepse të gjithë e shohin që ai vjen në Shqipëri. Edhe ata që nuk kanë një njohuri të përgjithshme për vendin tonë, e marrin në mënyrë tërthorazi informacionin se si është Shqipëria dhe duhet të thonë që të gjithë artistët kur ikin duan të rikthehen prapë. Ti mund të dëshirosh për të rikthyer prapë, kjo është pozitive mendoj. Ajo që doja të të pyesja në fakt, ka të bëjmë me studentët, me këta të rinjtë shqiptarë që po themi vazhdojnë të ndjekin. Duke parë insertet, duke parë fotografit, duke folur këtu, vrare që
Në disa nga koncertet, kishte dhe vajza, kitariste, instrumentiste, të cilat janë sigurisht titullare dhe interpretojnë. A ka në Shqipëri ende interes nga femrat për të ndjekur instrumentin e kitarës, për të luajtur atë, për të specializuar, për të pasur, po themi një karrierë në kitarë? Në lice kum dhe jap mësim prej 17 vitesh tashmë, kemi nxjerr shumë breca. Këtë vit e mbylla me dy maturant, nga cilë njëra ishte vajzë e talentuar, do vazhdoj studimet për kitarën klasike. Më parë edhe vajza tjera që unë kam patur studente, mund të përmend Roina Aliaj, vazhdon studimet në Universitetin e Arteve në Zyri. Pra, liceu artistik Jordan Misja është djepi i formimit të gjithë muzikantëve. Dhe është një laborator, mirë e the, që formohen të gjithë artistët e arshëm. Se ku shkojnë ata në për botë, se këtu gotët të të rrisë, nuk i kemi parë. Nuk i kemi parë. Është, janë vlera shtuara, janë ambasador shumë të mirë të vendit tonë, dhe e rëndësishme është që hera herës të kthehen dhe t'japin kontributin e tyre në skenat shqiptare. E drejtë, kjo është më e mira e mundshme në fakt që të mund të jap. Tani si tu? Ndonjë kështu italian? Janë të vegjël. Kitar për shkak. Është edhe herët janë të vegjël. Sa të vegjël. Fëmijët e mi djali është 5 vjeç dhe goca është 2 vjeç e gjysëm, por kur ke një baba muzikant, do mësdoj që vajza do të pike dobot dhe mendoj që do të anisim pianos shumë shpejt, dhe pse emrin Sol, ja kam taksu që do meret me artë. Shumë fantastike. Ti vetë në qa moshe e ke njësër? Pra ata mund të fillojnë tani, është moshe e durë 5 vjeç, apo është i vogël? Piano, po, mund të fillohet, si kur është instrumenti fillohet. Në moshën 6 vjeçare, 5 vjeçare, fillohet instrumenti piano, sepse edhe ndimon në zhvillimi më teshën të afsive të fëmijëve dhe është shumë e rekomanduashme piano, do thoja. Pastaj më pas për të ardhur edhe në instrumentin gitarës në një mosh pak më të pjekur, sepse do thoja që muzika i bën dhe më të ndjeshëm, por dhe i zhvillon të gjitha kapacitetet e fëmijëve. Denis, falenderoj shumë që ishe sot me ne. Të uroj suksese me mbylljen e festivalit me datat që kanë ngelur. Unë gjej rastin të ftoj në datë një korrik te koncerti spanjollit Jose Maria Gardel Rey, sepse do jetë. Koncerti zhvillohet në sallën Tonina Rapi të Liceut Artistik dhe hyrja është e lirë për të gjithë publikun e kryeqytetit. Faleminderit dhe faleminderit. Shkënjë e hapësirë publicitar, i kthehemi në pjesën e dytë të emisionit.